Ka mundësi një jetë shumë të atë vëllezër. Nëse ka mundësi që s'ti apo në shpesh herë, rrallë ti për ato mundësi. E kërkuar që mësohesh, të mësohesh të bëhesh një një gjuetar i vëmendshëm, i syçel me për mundësi që ti për ato. Pa në për shembull, një gjuetar ka dalë në gjah, apo? Edhe i kalon gjahi i parët, ai se inshallah tjetër kismet. Edhe një hajt inshallah, kur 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 gjun kjo vëlla? Apo. Kës kës gjuetar i zellshëm. Gjuetar i zellshëm që pret rastin e parë kush godet ai apo. Përveç se din se rasti vijues është të ardhë ja hup ky i pari se është më i madh. Atëherë tjetër çka është kjo punë? Ama ai nuk e lën rast me ikë. Nuk e lën rast me ikë. Prandaj mësou me shfrytzu rastet. Jeta është e shkurt vallahi apo. Shpejt shkon. Ki mu pendu, ki mu pendu për në xhenet për punë të mira që i ke bo. E le mo për punë që s'i ke bo, apo. E le mo për punë të këqija, apo. Për punë të mira, pse s'bëjsha ma shumë? E pse s'bëjsha ma mirë? Ki mu pendu. E para për shansë që të kanë ikë. Si kush është pendu, Qa pendimi ka bo Ibn Omeri, radiallahu ta'ala, kur e ka ni hadithin e, e sevapit të xhenazës, apo. S'ka besu, ka, s'është e mundshme. Të në ky sevap. Ka thonë, për kush e fal namazin e xhenazës muslimanit, felehu kirat. E kush e pason deri n'vorrim, felehu kiratani, ka dy kirat. E kirat është diçka shumë sevap. Shumë sevap. Sa që disa e ka përmend si kodra e Uhudit e kështu me radhë. E kur ka ni këtë hadith Ibn Omeri ka thonë, ai, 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 i, domethënë, i sigurt, që ka thonë pejgamberi që sopën, jam i sigurt, ja i sigurt, jesëm i sigurt. E ka pyet Aishën radiallahu ta'ala anha, se ka qenë Ibn Omeri me Ebu Hurejrën e dini, domethënë konkurrent i transmetimeve, mas Ebu Hurejrës Ibn Omeri është nga transmetuesit më të mëdhaj. E tash me i ik Ibn Omerit ky hadith, s'ka mujtë me kuptu që më ka ikë, apëton. E ka pyet Aishën radiallahu anha, a ka thonë kështu pejgamberi? Ka thonë Aisha, po ka thonë. Kur ka ni përgjigjen që po ka thonë, çka ka thonë Ibn Omeri? Ka kap do guri ka pas pi gazepit, a din kur njeri pret diçka, s'rrin rahat e livrita, po? E që kështu e ka bo guri, ti ka gju guri, ka thonë, kem min kararitin dajana. Sa që si kratën a pas kanë hup e Zoti herë e boftë. I kanë hup, pa që ty ka folë ke gjenaza, po një pas hup dikun, apo. E kuptu? Që është kultura e shfrytëzimit mundësive? Mundësi e madhe është, mos e le mundësinë. Vi inshallah, hajr inshallah, jo, jo. E pritshme është nga agjëri, nga agjërimi që tek agjëruesi ta kultivon vetëdijen e shfrytëzimit të mundësive. Që kjo është e pritshme.